Bashkia e Marrës është aktualisht pa kryetar, pas arrestimit të Fredi Belerit vetëm 2 ditë për para zgjedhjeve të vitit 2023. Të shturën u arestua edhe me urdhër të SPAK, me akuzën për shpërdorin detyre dhe tjetër si pronash dhe kryetari bashkisë në detyrë Jorgo Goro. Por duket se mospranija një kryetari në krye të bashkisë i Marrës ka sjell shqetësim tek vetë qytetarët. Rreziku i mbetjes së punëve në mes të praktikës së sezonit është meraku i marriotëve, një pjesë e cilëve mbahen kryesisht me turizmin. Qytetarët thonë se pa kryetar problemet e qytetit do të jenë vështirë të menaxhohen dhe zgjidhen. Ata distancohen nga çështjet politike dhe ato të drejtësisë, ndërsa ajo se çfarë kërkojnë është një drejtues që dëgjoj shqetësimet e tyre dhe të zhvillojë qytetin. Neve jemi sot pa kryetar bashkie. Një pyetje dua t'u them juve dhe gjithë Shqipërisë. Përse brenda një dite, dy ditëve Goron ja bërë ta analizat e hetimet të gjitha kurse Fred Belerit vajti një vit po e mbani atje brenda. Kjo do të thotë çdo gjë që është një lojë e kryeministrit shqiptar Edi Rama, sepse duan të marrin pasuritë që janë cesar në bregdet, zotëri. Këtë, kjo është plani. Neve jemi si ajo kosherja pa mbretresh. Nuk kemi më qeveri, nuk ka asnjë gjë. Vetëm këtu kontrollohet nga mafia, edhe mafia e Shqipërisë janë uligarët. Duhet të dalin djalë nga brenda nga Imara, o socialist, o nga partia, nga ata të opozitës. Nuk ka tjetër këtu. Procedurat bëjnë vetën. Do të vendoset ne, se pas nëse kur ta shikojnë, kur ta dikojnë të arsysh. Po të ketë një drejtues të mirë që ta zvendësoj, s'ka ngërsh, jeta ecë. Ai që ta gjykojnë të arsyshëm, ai provizor do tjetë, kush do që tjetë, deri në zgjedhje pasaj fatin e përcaktojnë vetë hajnë me Himariotët, s'ka ndo një... Himara ndodhet është si një trup pa kokë. Nuk kemi as kryetar bashkie, njerëzit janë të revoltuar, si që thashme për para, jemi në një qjellë të hapur tani. Duke pritur dhe vendimin përfundimtar të apelit, të shikojmë se çfarë do ndodhi. Shpresa, nuk e di. Zoti është i madh. Nuk besoj se do ketë referencë të tillë për të qenë, sepse me sa di, perfekti duhet të emëroj dikë, jo të jetë vetë. Tani nuk e dim çfarë do ndodhi. Tani me këtë problem që na ndodhi, kemi pak frikë, sepse i kanë lënë punët për gjysëm, rrugët janë prishur, turizmi afron. Kushdo që të jetë, se kemi problem, edhe me këtë që kemi pasur shumë i mirë është treguar me ne, edhe me atë që do vi prapë nuk e di se si do jetë, po të jetë një që të na drejtoj, të kemi një turizëm sa më të mirë, të gjendë e vërteta për këtë që është bërë ky problem. Neve kemi vetëm një frikë që do ngelen rrugët dhe turizmi i frikësuar. Investime ky sa që, aj sa i pati mundësi ti bëri. Po që të tërë kushdo, vetëm të gjendet një, të vi, ta votojmë qoftë majta, qoftë djathta për maskarën si se unë jam ardhës, vetëm të vire të rregulli në drejtësi. Jorgo Goro, kryetari në detyrë i bashkisë i Marrës, u arestua të shturnë në dhërmi, me dyshimin e tjetërsimit të pronave në jug të vendin. Hetimet për të nisën pas kallëzimit në SPAK të Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur nga Himariotët në zgjedhjet e vitit 2023, i cili po ashtu është pas hekurave prej gati një viti.